Ke par tekstin integral dhe të detajuar lidhur me atë çfarë zoti Basha ka propozuar. A të duket një reform apo është një konsolidim i pozitave të kryetarit, qoftë edhe të sekretarit përgjithshëm? Në fakt mua më është dukur se propozimet e reja të kryetarit Basha thjesht krijojnë disa hapësira që kryetari Basha të arritë të shtrëngojë radhët në institucionet partijake me mbështetës të vetin. Kjo ishte përfundimi që unë dora. Do e thoja edhe diçka që në raport me fushatën, raporti, fushata, po të shkojmë u dominua tërësisht nga publikisht nga figura e kryetarit Basha, tërkohë që raporti pastaj ishte coptëzuar dhe vetëm kryetari nuk ishte vënë para përgjegjësisë. Unë mendoj se është shumë e vështirë që të flasësh për demokraci partijake, në momentin që kjo parti thjesht ekziston si një satelit i kryetarit partisë dhe pastaj ekzistojnë disa persona të cilët aty shërbejnë për ta mbajtur në pushtet të cilët janë ata, nuk ka rëndësi. Dhe në momentin që gjithë debati nuk përqendrohet në ide politike, në parime politike, atëherë shekot që është e pritshme që ai të hidhet në barkën e shpëtimit të detajeve teknike, por këto detaje nuk kanë asnjë lloj valence dhe nuk do të kenë unë nuk pres asnjë lloj ndryshimi në të ardhmen. Rezerta, duke pasur parasysh edhe garuesi që ishin me kryetarin, edhe mënyrën se si u aktivizuan ata në këtë proces analize dhe me propozimet e tyre për ndryshime në statut, a premtonte Partia Demokratike që të ishte më ndryshe se kaq? Partia Demokratike nuk është e hapur as ndaj jo ndaj prurjeve të reja, jo, po as ndaj propozimeve të anëtarëve të saj historik, si shkojnë që zotit Kadilli apo zonja Harxhi. Nuk e shoh. E kuptoj. Aristir, cili është komenti yt lidhur me ndryshimin e statut në tërësi? Unë do thoja që kryetari i partisë jep fytyrën dhe profilin e tij partisë. Në momentin që humbi zoti Basha humbi zgjedhjet për herë të tretë apo të katërt, nuk mund të presim nga dhe nuk dha dorëheqjen, nuk pranoi humbjen, nuk dha dorëheqjen, nuk pranoi gabime. Nuk mund të presim nga kryesia e Partisë Demokratike që t'jap dorëheqje. Sepse nëse do kishte ndodhur e kundërta, atëherë do kishte të gjithë drejtën morale dhe kryesia që bashkë me kryetarin të kishin dhënë dorëheqjen të japë një rrugën një procesi rinovimi të strukturave të reja të partisë. Unë mu më vinë në mëndë, do më thonë të kur gjoj dhe Zotin Krasti dhe Lisin kur, dhe Zonjën kur flasim, kur diskutojmë për Partinë Demokratike, në fakt të njëjtën gjë kemi bërë dhe me Partinë Socialiste kur ka qenë në opozitë, sepse gjithë meraku është që të kemi një opozitë e cila do t'i dalë për balë qeverisis, qeverisje cila 4 vitet e fundit paktën nuk pati asnjë lloj rezistence dhe kjo është në dëm të interesit publik. Ndërkohë që s'kishim as gjykatë kushtetuese që të certifikonte dhe të kalonte në filtrat e saj gjithë pjesën legislative që miratohej nga majoranca. Më vinë mendje disa deklarata të intelektualit dhe studiusit të njohur zotit Aurel Tasari, i cili u shpreh që Partia Demokratike në këto kushte kërkon duhet të bëj një ristrukturim, dhe një riorganizim të saj, dhe se defekti i politikës tonë dhe i politikanëve shqiptarë është se janë aty sepse nuk din apo kanë marrë disa përgjegjësi dhe disa punë të cilat nuk din t'i bëjnë. Ndoshta është edhe rasti i zotit Basha i cili në humbje të një pasnjëshme po tregon që ndoshta e ka të vështirë ta mësoj këtë profesion dhe të marrë drejtimin siç duhet Partisë Demokratike për ta çuar atë, për ta bërë fituese të zgjedhjeve të radhës.